Folshlir me buqen mundësohet nga EasyPay Albania dhe Ria Money Transfer. Ata që janë gjithmonë gati në shi, bor, diell. Çdo ditë ata zgjohen, përgatiten, spikasin për të arritur qëllimet e tyre, për ta bërë jetën më të mirë, për ata që i kanë në mendje çdo moment, për ata që janë atje në vendlindje. Ne, në Ria dhe EasyPay, e dim se sa e rëndësishme është familja. Kjo është arsyeja pse dërgesat me ne janë më të shpejta, të sigurta dhe të lira. Ria Money Transfer dhe EasyPay, dërgojmë para aty ku vërtet ka rëndësi. Përshëndetje miqtë e mi, mirë se vini në emisionin Folshlir me mua Buqe Paçaradën. Sot në emisionin Folshlir, për nderë të kampionatit evropian, unë ju ftoj të ndiqni një reportazh që kemi bërë me djemtë dhe vajzat e klubit Eagles United në Londër, në turnamentin e tyre të verës që ndodh pothuajse çdo vjet. A si ke emrin? Lorika Regja. Lorika, është interesant, je vajza e parë që e shoh këtu sot me që po luam futboll. Po. Që sa luam futboll? Për 5 vjeçor. Prisi e 5 vjeçor. Po. Pse të pëlqen futbolli? Sa është pasionin tame edhe lëma shkollës, më shokët dhe shoqët mia. Tash je pjesë një skuadre të parë shqiptare. A je krenare? Po, jam krenare me skuadre shqiptare. Bravo, a ta mërmendja që kime vazhdu për një kodë gjatë me lujtë futbol? Po, po. Turoj suksese, të falim derit shumë që e ndave kohën, edhe herën tjetër ka me ardhe me thonë këto dhe me të përkra për mes të gjithve, se vajzat edhe ato janë lujtare shumë të mira. Po. Falim derit. Përshëndetje. Përshëndetje, qëshe? Mirë, falim derit. Qëshe ki emrin? Gjendë. Gjendë vokëshe. Gjen, e kom pa që po lunë shumë mirë. Bravo qoftë, më vorën a me ty. Faleminderit. Për çka është kjo loja këto? është për turnament e kush fëton mërë në kupë. Që sa e të lujtë për Eagles United? Një 3 vjetë. A ke bo shokë shumë këto? Po, shumë shokë, shumë mirë, shumë komunitet mirë. Bravo qoftë, ju uroj suksese edhe shihemi shumë shpejt. Faleminderit shumë. Am tregon si e ke emrin? E kam emrin Djar Goshi. Që sa luan futboll për Eagles United? Që 3-4 vjet. Kësaj herë un po shoh shumë loj këtu. Sa loj janë tu bë për këtë turnament? Kanë dy javë, një javë. Por am tregon sa vjeçar je ti? Jam 10 vjeçar. A po të pëlqen shumë e lujt? Po. Së dija pa dy golla. Wow, na e kena, do me thënë këtu, gol shënusin e lojes të Eagles United, apo? Po. Bravo. Qka ka me pas fitim kjo loj? Nëse e fitojna tornimentin, e fitojna në farë kupe. Po. Edhe, do qëpallë është i lojtari ma i mirë? E dytë. E dytë. Faleminderit shumë, sukses e shpirt kalofshi mirë. Faleminderit. Si ke emrin? Blend Gashi. Blend, qysh ka shku sot loja? Mirë, këmë dhonë 5 golla. 5 golla, wow! U knaqa unë të gjithë prej lojtarve, do më thoni kemi golla shenusët më të mirë të Eagles United. Tregom që sa kohlu në futbol për Eagles United? 5 vjetë. Ekipa jote ka qenë me një mosh caktume, a keni qenë një mosh 10 vjeqare, 12 vjeqare, apo ma të mdhej? Ka njerë ma të mdhej, ka njerë kështë ndrot në ka njerë. Sa loj kanë më bo dheri sa të vjen të kupa? Kanë më bo edhe një 5-6 loj, për që këtë kuj lujnë është turnir, nëse fitojnë atë turnirin, edhe një 5-6 loj kena edhe fitojnë atë turnirin. A po shpreson që keni me qenë fitus të matë mirë të kësti turneo? Po. Falimderi shumë, sukses e shpirë. Falimderi, tëngë. Am të regon që ki emrin? Morjes Mustafa.
Moris, tregom, a gërdhon do një gol sot se me cilin lojtar po fitoj po në burem që po japin gola? Jo, s'ko një japë gol sot se on jam mbrojtës, po hajtë të një mu nga kipe, po. Dhe ajo është shumë e sukses, me mbrojtë që është maj forti në lojën e futbolit, a po? Që sa vjetë luan futbol për Eagle United? Që dë vjetë, po, dë vjetë. Qka ka interesant në këtë grupë? Qka të tërhjek me ardhë? Po lujë me kipa shqiptare dhe vëshadin, me lujë të kom qef. A ke bo shok të që ta shi ki shok shumë të mirë edhe kur t'je i jash lojës? Po shumë, shumë kom bo shok të shto, po shumë. Edhe sa mendon që keni me lujtë futbol për me qenë është ta futbolist profesional? S'vodim, falo. T'lumë t'falimderit, suksese në futbol edhe suksese në qka do që kje në jetë. Falimderit, shumë. Miqë të mija, nisim bisedën me golash me portjerina, po t'i e mbrojtësi i krejt asaj skenës matë madhe. Si e kje emrin? Drini Tafili. Drini Tafili. Drini, a është fështirë me kom portjer? Po. E kini hapsin të madhe që shë shohim edhe e kje atë frigën që po t'vjen topje dhe kejt lojtar të rreth teje? Po. Sot ke qenë shumë i mirë të kompa që ke mbrojt shumë gola, që shpendin vetën? A pinin mirë vetën? Po. Bravo. Edhe sa kini me lujtë futbol? One me vetë. Po. Që sa lumë për Eagles United? 5 vjetë. 5 vjetë. A ki bo shok tu? Po. A të pëlqen pozita jo të si portjer me lujtë? A me ndonë se kime vazhdu prapë me lujtë qështu futbol si portjer? Po. Turoj suksese edhe shihemi gjdoherë duke ju përkrahur në lojen për Eagles United. Falinderit. Si ke emrin? Leon Shabone. Leon, ti lunë për Eagles United, apo? Po. Që sa vjetë lunë? Për 2-3 vjetë. Po. A je i knaqën me krit lojen qështu po shkan? Shëm, po. A të ka mungu shok gjatë kohës pandemis, të më thënë edhe loja e futbolit? Po, pakës, s'kena mujtë me lujtë, s'kena pas qa me lujtë. E tashë keni fillu, të më thënë, me lujtë, edhe me njerë keni fillu me të turnamentin. Qysh është ka shkan? Mirë shumë, mujna me bo pak aksiv, me bo me lujtë me shokës, shumë mirë është. Qka është kjo turnek? Qka keni me fitu? Se bujna një ligë, edhe kina me marë pojena, edhe kësh është pari, ka një trofi. Qëfar pozite lunë në futbol? Unë dëherë mbrojtës, edhe dëherë portjarë. Falimderit shumë, të rëjë suksese, jom knaqë sot duke ju pa, dhe pse si di pozitat e futbolit. Falimderit, falimderit. Mishë të dashur me mua është Arben Hyseni, kryetari klubit Eagles United. Arben, falimderi që e gjete këtë minut duke ditë se jeni në mesin më të vështirë tani që jeni duke luajtur për turnament të Eagles United. Falimderi Buqe, falimderi shumë që ertë me na vizitu këtu sot. Turnamenti është turnament që organizojmë tashë 4 vite me radhë, është turnament që organizohet për çdo verë. Kemi fillu me 5 qershorë për fundon me 10 korrik. Në turnament marim pjesë gjithsej 5 ekipe dhe qëllimi turnamentit është që t'u japim ndeshje futbolit fëmije përshka që kanë humë shumë ndeshje gjatë pandemis dhe ma mërmenë që ja keme rikti qëllimi. Arben, qëka është duke ndodhë dhe më thonë prej kostë fundit që ne jemi pa para 2 vite me Eagles United? Po, para 2 vite kër ishim këtu, ishim me kamën e Federatës Futbolit Kosovës, kurse tash jemi me një turnament verës këtu. Dy vitet e fundit kemi pas suksese mjaftë mira në ligë, por duhet vlenë përmendet edhe pandemija cila nga ka ndalë aktivitetet për një kohë shumë gjatë këtyre dy vitet e fundit. Por interesimi është shumë i madhë në basë që pandemija ka përfundu një farë aspekti edhe pse s'ka përfundu. Ma mërmenja që shumë prindër edhe vetëm kanë fillu që të marim më seriosisht shëndetin e fëmijëve tyne edhe kemi pas shumë prindë që kanë ardhë dhe janë duke dëshiru të i binë fëmijët e tyre këtu për futbol edhe për t'i mbajtë shnosh. Unë e vrejta dhe një risi, Arben, që nështë ta se kom pa para 2 viteve e kom dëgju, e keni fillu të keni edhe vajza në klubin e juaj?
Po, kjo është njëna prej risive që ka ndodhë në klub. Ekipi vajzave është ekip i ri relativisht, por shpresojmë që ta registrojmë në ligë dhe për në momentin a duen edhe shumë vajzat tjera, ty bashkan gjitë në kyre vajzat cilevi kemi klub për momentin. E shoh për krahja e prindve nuk mungon as pak, po për krahja e tjerve a ka qenë ashtu siç ju e keni pritë dhe duke marrë parasysh gjatë pandemisë shumë biznese, shumë klube kanë humbur, po çka ka ndodhur me Eagles United me për krahjen e atyre që janë besnik me juve? Për pas prindve që janë për krahje vazhdueshme me klubit, vlen përmendet edhe disa biznese shqiptare që na kanë ndihmuar gjatë këtyre viteve. Vlen të përmendet Reas Place këtu prapa neve, që është me pronar Avnis Open, i cili na ndihmon vazhdimisht. Bashkëpunimi me Avnin është shumë i ngushtë, ka filluar qysh para 2-13 viteve dhe vazhdon tjetë dhe sot i kësaj dite. Avniu vazhdimisht kontribon. Për posa Avniu kemi edhe disa biznise tjera shqiptare, cilat na ndihmojnë rregullisht, edhe pa ndihmën e tyre besoj që klubi nuk do të ishte këtu ku është sot. Vlen të përmendet përparim Rama me kompaninë 4M, pastaj Nasser Bozhala dhe disa biznise tjera cilat kontribuojnë vazhdimisht në klub. Unë e shoh që sot fëmijët janë jashtëzakonisht të lumtur që janë pjesë e kësaj ekipe. Si duket ka mungu ajo kompetenca, ajo loja që garuse mesin e fëmijëve? Me siguri, do të thon çështë përmendëm edhe pak më herët, pandemia ishte gati prej fillimit vitit kaluam, kështu që në këtë vit kemi pas shumë pak aktivitete nga marsi deri në korrekt, faktikisht kemi pas asnjë aktivitet. Kemi vazhduar me aktivitetet në korrekt të vitit 2020, por erdhën pushimet verore, pastaj edhe domethënë nuk ishte edhe liga, nuk vazhdonte, kështu që prap filluam në shtator, por në përgjithësi ka qenë një vit shumë i vështirë. Megjithatë fëmijëve ju mungon gjithmonë futbolli, gjithmonë ju mungon ndeshjet, gjithmonë ju mungojnë ato që janë ato që me të vërtet e bëjnë futbollin nashta lojën më të mirë në botë. Cilat janë planet e Eagles United për vitin e ardhshëm? Po, planet janë që të vazhdojmë me këtë ritëm që kemi pas mbas pandemisë. Do më thënë, fillimisht kemi pas një training session gjatë javës, kurse tash kemi fillu me dy training session gjatë javës, dhe pretendojmë të vazhdojmë edhe vitin e ardhshëm, që nga shtatorit vazhdojmë edhe me këtë ritëm. Po ashtu pretendimet tona janë që të fitojmë kupa, të fitojmë kompeticionin cilat marim pjesë, duke filluar nga Regions Park League, ku marim pjesë me gjitha grup moshat, dhe në Harë Youth League, ku marim pjesë me gjeneratën më të vjetër me Under 15, cilat i kemi këtu në klub. Ju faleminderit shumë për kohën që ndave, ju uroj suksese dhe gjithmonë edhe Albi UK do të jetë pjesë e përkrahjes tuaj në çdo eveniment që e mbani. Faleminderit Buçe, faleminderit shumë UK LPB, faleminderit edhe ty për përkrahjen edhe përkrahjen e vazhdueshme, sepse ishte edhe këtu herën e kaluar dhe gjithmonë shpresojmë që t'u kemi këtu edhe më shpesh. Faleminderit. Faleminderit shumë. Me mua është Sead Hajiaha, i cili është pjesë e Eagles United, do të na tregoj pak më shumë për pozitën e tij në Eagles United. Sead, faleminderit shumë që gjete këtë minutë, sidomos sot kur ka marrë dhon, domethënë në kohën kur jeni shumë të zanën. Faleminderit shumë. Unë jam sekretar i Eagles United, që është regjistruar si charity, po njëkohësisht jam edhe treasurer i klubit. Kështu që mirëm me shumë punë të rëndësishme të klubit. Me pjesë... Sidomos me financat. Dashta me thonë pjesën ma të rëndësishme dhe ma të fështiren të gjithdo organizatë, ndërsta dhe gjithdo shoqate. Po, e vërtet, faktikisht kë vit që është kjo sezon faktikisht që po përfundon ka qenë shumë e vështirë për shkak pandemisë. Kemi pas shumë probleme që i kemi përballu dyqysh, po se problemet e mëdha kanë qenë për arsye se kemi pas ndihmë prej Barnet Council, kemi pas ndihmë prej këtyre skemave që kanë organizuar shteti. Edhe fatkeqësisht jemi pak në pozitë ku duhet tash me kërku ndoshta më shumë ndihmën e komunitetit tonë. Unë e shoh se gjithmonë
shqiptarët, komuniteti shqiptar është në përkrahje. Sidomos këtu ne e thirrim domethënë pjesën e Child Hill si pjesa e komunitetit e evenimentet që ndodhin. Mirë po, e dim se do të jemi sigurisht të gjithë së bashku edhe media dhe gjithë ata që për fëmijët tanë të shkojnë përpara. Po e vërtet, kjo është një Shqipëri e vogël. Child Hill është një Shqipëri e vogël. Po i bën bashkë shumë njerëz të komunitetit, fëmijët vinë dhe mësojnë që është me lujtë futbol, që ajo është ma e rëndësishme, po edhe kryojnë shushni, edhe shushni që në fakt me vite ka vazhdu edhe mas futbolet. Po besoj që jemi të e bo një punë të mirë, edhe jemi të umundu me bo punën e mirë që mi akomodu gjithë shqiptarë, gjithë fëmijët e komunitetit në ardhë dhe me u bashkangjit me mësu qysh me lujtë futbol, po edhe të njëjtën kohë me kriju shoqëni. Me bë bazën e fortë që ne jemi shqiptarë, e kemi komunitetin tonë që janë kogja pak vende kemi, do më thonë, në Britani, ku kemi një pjesë të komunitetit. Po, e vërtet, ne kemi synim faktikisht me arrit me Eagles United që me bë një pikë shqiptarët mujnë me ardhë, mu taku edhe të njëjtën kohë mu arktu. Edhe ky synim mendoj që mujnë me arritë edhe mendimin e komunitetit. Po besoj që në përmes edhe medjave mujnë me kuptu që ekziston ky klub edhe mujnë me arktu me u bashkan gjitë. Me të vërtet është një vend shumë i këndshëm. Unë tash i pash disa prej njerëzve që si kam paka 2 vite, po flasim pandemia. Pandemia ka shkaktu të gjithë një rënje të keqe financiare, po flasim. Sa i ka ndiku klubit që nuk ka qenë aktiv? Ka ndiku kogja shumë. Ka ndiku kogja shumë për arsye se për shkakt se qeveria këtu vendosi me fillu me i hap, do më thonë këto klubet edhe me vazhdu me trajnime, që ka ndodhi i mbyllën për sëri. Edhe në ato raste kur na vetëm fillu me i mbledhë fondet për me i pagu fushën e shmenzime tjera që kemi me coaches edhe ndodhe e kundrëta, do më dhonë u deshtë mi këthy mbraba që ato fonde. Në fakt, u deshtë mi përdor disa prej rezervëve që kishim për mi mbulu ato shpenzime. Kështu që ka qenë një vit regresiv në shumë aspekte. Mirë po, e mira është që u këthym prap edhe i nxorëm fëmit prap prej aty në dhomave terta, ku PlayStation edhe gjithë shka tjetër ish ma e rëndësishme. E tash faktikisht po e shojmë atë gëzimin të fëmit që me dalën fushë dhe me muar këtu, që po ndimon edhe psikisht edhe fizikisht të fëmit. Po në ndimon edhe neve të rriturëve të bomi bashk, tash mundi me pi kafe, muhabet e lafe. Po, bashk. Sigur që e përmende ma herët, ka njerëz që nuk i shohë me vite dhe kjo është vende ku i takoj. Edhe catch up time. Sehat, faleminderit, para se me shku, me julon, tash me vazhdu punën juve, më tregon cilat janë planet financiare, si ti e qaj, dhe më dhe koka kryesore ekipës për Eagles United. Një apel për bizneset, për komunitetin, është faktikisht me në ardhe dhe me në ndimu. Jo vetëm me ardhe dhe me në japë një zarfë me pare. Po me pa me të vërtet se qka jemi të bo këtu me Eagles United edhe qëfar vizioni ne kemi për Eagles United. Ne po mundohemi me kriju një klub që ka me qenë destinacion për fëmit, po jo vetëm edhe për fëmit, po edhe për triturit. Dhe më dhënë të kemi një Shqiprit vogël këtu në North London. Shtu që ndima financiare që vjen ka me ndiku shumë në përmirësimin e kushteve që i kemi këtu në Child's Hill, po edhe në përmirësimin e trajnimit tyre, sepse përveç fushës neve na duen edhe trajner të mirë. Kështu që ajo ndim, me siguri do të qenë edhe rezultate për një kohë të shkurt.
Faleminderit shumë se atë për kohën tënë, suksese Eagles United, po më shumë ti suksese ty me punën tënde dhe shëndetin tënë. Faleminderit shumë, faleminderit që gjeni ardhë këtu edhe që po e i mundësoni tjertë me pasë qka po bojmë në këtu, shtu që ju uroj shumë suksese në punën e juj. Faleminderit. U bën gati 2 vite që herën e fundit jemi taku bashkë mu këtu në Child Hill Park në turnament. Po, një kohë shumë e gjatë, shumë e vështirë për të gjithë, në gjithë aspektet, po mendoj që sporti vuajti më shumë. Sidomos këta fëmijë që shikoni këtu tani, pas gjithas saj kohë izolimi, tani filluan lulëzuan për sëri. Është kënaqësi të shikosh këta fëmijë të dalin, e të enjoyin veten, të kënaqen duke luajtur futboll, sportin më të bukur që ata dëshirojnë, kam pasion për të. Këtë vit shoh diçka pagës më ndryshe, të shoh fëmijë të moshave ndryshe, po gjithashtu shoh edhe vajza, që diçka është e re, ndoshta për shikues të Alb UK TV. Po, është më së vërtetë. Fatkeqësisht, mbase nga mentaliteti i vjetër, që futbolli është vetëm për djent, kjo është një diçka komplet e gabuar. Unë mund të them, jam edhe një dëshmije kësaj ide që futbolli nuk është vetëm për djent, po është edhe për vajzat. Unë jam trajneri i ekipit parë të Watfordit, edhe që si vjet ne arritëm suksesin u promotëm në Championship, edhe kjo të regon që futbolli është edhe për femrat, dhe ato luajnë edhe mbase kam në dashuri me futbolin e vajzave, që luajnë shumë bukur dhe kanë pasionin ashtu si dje. Kështu që duhet të japim shansë, pavarësisht në niveli, diçka duhet të filloj. Dhe kështu që dhe Eagle United filloj këtë, si thua, projekt dhe për femrat, që është gjë fantastike të shikosh këtu. Ju, cila është pozita juaj në Eagles United, cilën pjesë e trajnoni të fëmijëve? Unë trajnoj të gjithë grupë moshat e portierve, pavarësisht nga gjinia femra ose djemë. Të gjithë grupë moshat, çdo të shtunë është stërvitja që organizohet për portierat. Si që shikoni, janë grupë moshat ndryshme dhe përpiqemi që të japim ato informacione dhe anën teknike të portierave për portierat që të zhvillojnë talentin e tyre në atë pozicion specifik, që është një pozicion më i vështirë, që mbase nuk i jepet dhe aq shumë rëndësi sa që duhet, po tani këto gjëra po ndryshojnë, dhe kështu unë jap ekspertizën time në këtë fushë. Ishte kënaqësi sot i shoh fëmijët këtoj, e kisha në bisedë njënin prej portierëve të vegjël, edhe e pyta, thasha, a ki frikë kur të vjen topi, po gjithë ata njerëz që vinë përballë? Po, është pyetje shumë me vend. Do njerë quajnë, portierat i quajnë që budalenjë, se atje ku sulmusi fut këmbën, portieri duhet fusi kokën në njerë, dhe kjo është shumë e rezikshme, por me gjitha të kjo ka të bëj me trimërin, duhet jenë brevë. Portierat ka një karakteristik disi më ndryshe nga pozicionet e tjera të lojtarve në fush. Kështu që kjo është një veti plus e karakterve të portierit, që duhet jetë më brave, kuridor. Kështu. Ju uroj sukseset, faleminderit shumë që ndave kohën në gjithë këtë rëmuj, unë e thamë rëmuj, se po e shosa fëmijët ku po muni me gjithë, po mëse, po më duke diqin fëmijë në këto. Po, është gjë fantastike, vetëm thjesht të vishti shikosh, ju shikoni dhe gjithë këta prindë që kanarë du të mbështesin fëmijët e tyre, po është kënaqësia kur shikoni që fëmijët vinë luajnë, kënaqen, pavarësisht në rezultati, ata vinë thjesht për të kënaqur për pasionin e tyre për dashur. Është healthy lifestyle, kur i thonë, është një diçka shumë e shëndetshme për mënyrën e jetesës, të vinë të luaj duke qënë sa më tepër aktiv, në përmjet lojës futbolit, sigurisht.
E shojmë se kjo është një vend i komunitetit, shojmë edhe qenë, dhe me thëmë përna për krajnë, ose nuk dojnë me në ndëgju që ka dojnë me folë, mirë po përgjësi e shkratësit i shojmë të gjithë, sidomos shqiptarët e komunitetit shqiptarë në Londër, në një vend që është tash kogja famës për neve. Po, mëse vërtet, duke ju referuas qenë, mund me ndoj se qeni po aprovon dhe atë që ka themi ne. Po, është, unë kam takuar dhe shumë njërës të komuniteteve të ndryshme, jo komunitetit shqiptar. Edhe gjë e parë që u bën përshtypje, ato thonë, këtu flitet shqip. Po, themë se shumica e lojtarëve këtu është gati rreth 95% është janë me preardhje komësi shqiptare. Sigurisht, Kosova, Shqipëria është një. Dhe kjo gjë në bën krenar, po edhe si komunitet të ingranohemi, të mos harojmë atë backgroundin tonë, me fjalë, originën nga kemi ardhur, sigurisht, adoptohemi me jetën, me rregullat, me të gjitha normat e shtetit që jetojnë, por është e rëndësishme të ruajmë atë identitetin tonë, sigurisht. Faleminderit shumë Ilirian, suksese në të gjitha sferat e jetës tënde. Faleminderit dhe ju, gëzohem që u pam pas 2 vjetësh dhe tani të shkuar ato harrua të thonë asaj lockdown. Të shikojmë përpara tani. Vazhdojmë tre këto. Kalofshi mirë. Unë ndava nga puna zonjën Jehona Sopa, e cila është kopronare e Reas Place, vendi që na i thojna vendi komunitetit. Përshëndetje Jehona. Përshëndetje Buqa. Atë faleminderit që gjete kohë, me nda me mua e disa shumë keni punë, duke e di që keni pasur me të vërtet, po thuj se shumicën e komunitetit, sad. Është shumë knajsi, si gjithmonë, me ty. Këtu kryesisht e kemi klientel komunitetin tonë. Kalojmë shumë mirë, jemi shumë të knaqën. Është ajo, edhe gjithë klientet pojnë, është ajo ndjenja si me shkute shpia. Është 80% kryesisht janë komunitetit tonë, kalojmë shumë mirë, shtunem sidomos, është shumë knaqësi me gjithë këtë rini, me gjithë këtë, me pas kryesisht që flasin në Shqip, edhe njeve nga bojnë mundi si të shpia, e kon fjallën për si në Kosovë. Jehona, e shohim gjithmonë, do më thonë, ka vite me radhë që Eagles United, po flasim tani sot për klubin futbolistik shqiptar. Me vite ju jeni në përkrahje të tyre? Po, ne i përkrahim këta. Mirë po, gjithashtu edhe këta na përkrahin neve në të mënyrën tjetër, do më thonë, kemi ma shumë klientë gjatë kohës, kur këta organizojnë turnire të ndryshme. Për ndryshë është shumë knaqësi, gjithë të qëtu ne jemi këto gjithë bashkë. E shohë se ka edhe nacionaliteteve tjera që janë pjese Eagles United. A kam fillu me i kërku dhe më dhënë ushqimet e ju e tona tradicionale? Po, shumë e vërtet buqe, ka edhe anglez, mirë po ka edhe nacionalitete tjera, italian, spanjol. Mirë po mas një kohë gjatë që vinë këtu, i kanë mësu edhe ushqime tona edhe i pëlqenë shumë, i prononcionë mirë. Je una të kompremtu që s'kira me folë për vështërsi që ndalin, se gjithë kemi vështërsi me kuptu një anë i tjetrin, po do të flasim vetëm për të mirat. Qëka të knaqë kur ishe shqiptarët që vinë me kërku të jo? Me tonë drejten, edhe si nonë, mas shumë t'jo më knaqë, se shumica e fëmijëve flasin shqip. Absolutisht, mesazhi më i bukur i gjithë këtyre. Faleminderit shumë për kohën tënde, të uroj suksese edhe normal që do të shihemi çdo herë, jo vetëm çtuneve. Gjithmonë lul, buqe, faleminderit për juve. Zonja Arjeta, knacimet pa mbas pandemis, dhe më thonë mas shumë viteve, se zakonisht i shohim nanat që janë për kraje dhe babalart, po ma pak i shohim nanat, sidomos këto në park. Që sa vite lunë fëmite tu për futbol? Po, për shambull djali jam lunë që 4 vite, edhe jemi shumë të knoqon, më fillim e kam pas pak si kur një farë, deri sa jonë shoqinu krejtë thëmija e shqiptarve, deri sa ka hyrë në shoqni me thëmijët e tjerë, po gradualisht ka fillu ma shumë edhe kështu që 4 vite vim këto Golders Green, Child's Health Park.
E shoh se gjithmonë është një përkrahje e veçantë e neve komunitetit për Eagles United. Çka shohin fëmijët këto që rinë ka gjatë? Se do më thonë është diçka stabile, apo? Po, thëmija, për pas që i luajnë futbol dhe për pas që kanë shansën mu shoqënu njëni me tjetërin, nanonat ma shumë bala, po më doke se zonë babalart me një ka njerë jonë të nëzonu nësen, po nanonat i përkrahim shumë, për pas tani masanina i kemi edhe na si shoqëri edhe na kom njëftu shumë nana për shambull që si kom pa për para, ta shti kom njëftu ma shumë këto, edhe pos që e bojnë lojen, masandina dhe thmija kanë ko ma shumë marrë këtu tani në park. Në më thonë, jeni gjithmonë së bashku në shi, në borë, në kohë të nëzetë? Besam që po, edhe në shi, edhe në borë, edhe nëse ka nevojnë e përkrahim njëna tjetërën, kur së mundet na i prendë, i ndimoj me bo transportin, shkojmë ja marim thmijte. Kështot jemi shumë, për një maj jemi shumë komunitet, kemi fillu shumë mu lidhë njëni me tjetërën, A ju ka mungu gjatë kohës pandemi se ka gati po bohën një vjetë e sa? Shumë, besam shumë. Fëmija patën fillu edhe me shtu në pesh, pa aktivitete, besam që jemi gëzu shumë. Shumë që u kry kjo pandemi edhe po i bim të ashtë i thmita. Masat jënë liru, është liru edhe komunikimi jonë edhe afërsia jonë me shpresë që në kretë botën, dhe më thonë ka me ndru. E shohë para ti, është këtë një bukuroshe, a lunë edhe ti futbol? Jo, pa lojnë në shkollë. Në shkollë, bravo. A me ndonë mu bu pjesë e Eagles United, se unë po shohë plët vajzë, a këtu që po lojnë? Se di, valë në di. Vërë. Kemi me ndu në shtatorë me të regjistru, okej? Faleminderit shumë Arjeta, ju uroj shëndet dhe suksese, me shpresë që prapë do qimi gjdo të shtune. Faleminderit Buqe, edhe ty suksese shumë, faleminderit shumë që ke ardhë me na vizitu me pathmit, që po knaqen edhe po përparojnë bashkë, po përparojnë. Gracia imja, faleminderit. Mishtemi, faleminderit për vëmendjen tuaj. Ju urojmë Eagles United djemve dhe vajzave të klubit, një të ardhme, të shkëlqyeshme. Mirupafshim në emisionin e radhës. Ata që janë gjithmonë gati në shi, borë, diell. Çdo ditë ata zgjohen, përgatiten, spikasin për të arritur qëllimet e tyre, për të bërë jetën më të mirë, për ata që i kanë në mendje çdo moment, për ata që janë atje në vendlindje. Ne, në Ria dhe EasyPay, e dim se sa e rëndësishme është familja. Kjo është arsyeja se dërgesat me ne janë më të shpejta, të sigurta dhe të lira. Ria Money Transfer dhe EasyPay, dërgojmë para aty ku vërtet ka rëndësi.